Çdo vit, me rënien e temperaturave, kur afrohet destina e gripit, prodhuesit e vaksinave shfrytëzojnë të dhëna statistikore nga viti pararendës për të parashikuar sasinë e vaksinave të gripit që do të mund të kërkohet nga treku. Kjo vaksin sigurisht nuk është e përkryer, pasi ka një efektshmëri nga 20 deri në 60% çdo sezon, në varësi të aftësisë së shkencëtarëve për të parashikuar se cilat shtame do të qarkullojnë. Por gjithsesi, përveç se na mbron, edhe kur nuk sëmuremi, ajo pengon shpërndarjen. Në rastet kur na zë gripi, vaksina e zbut sëmundjen duke ulur kësaj numrin e rasteve të rënda, të cilët mund të zënë shtretërit në spital. Ul numrin e vizitave tek mjeku, minimizon ngarkesën për qendra shëndetësore e kështu me radhë. Të paktën, kjo është ajo me të cilën jemi mësuar zakonisht. Këtë vit, prodhuesit e vaksinave shënojnë rekord kërkesash. Sipas të dhënave nga 4 prej prodhuesve më të mëdhenj në botë, ka 15% më shumë vaksina nga sa është prodhuar ndonjëherë. Arsyeja afërmendsh lidhet me praninë e COVID-19-s dhe frikës së mbivendosjes apo ngatrimit me gripin sezonal. Edhe pse specialistët presin më pak të infektuar me grip këtë sezon, për shkak të distancës sociale që njerëzit ruajnë sa kaq prej COVID-19-s, frika më e madhe dhe kërkesa për vaksinën e gripit vjen për shkak të mosnjohjes së simptomave klinike dhe pasojave, të cilat mund të ketë në shëndetin ton mbivendosje e dy sëmundjeve. Një gjë është e sigurt, miti që vaksina e gripit të mbron nga koronavirusi do të vazhdoj të mbetet i tillë, pasi nuk ka studime që e mbështesin. Por, siç përmendëm edhe më lart, mbrojtja ndaj veç shtameve të gripit dhe ulja potenciale e numrit të shtruarve prej gripit mund të interpretoheshin si një farë mbrojtje tërthort. Ndërkohë, me kaq shumë lajme të mira mbi zhvillimin e vaksinës së vet COVID-19-s, shihet një farë optimizmi i tepruar që çon edhe në ulje të vigjilencës. Por në këtë pikë duhet sqaruar se edhe pse në të shkuarën ja kemi dalë të mundi me vaksinë sëmundje shumë të tmerrshme si frutha apo poliomieliti, rastin e COVID-19-s është pak më ndërlikuar, pasi shkalla e përgjigjes së virusit ndaj vaksinës nuk ka të bëjë shumë me trajtimin e simptomave, sesa me karakteristikat e veçanta se si virusi infekton. Si shembull, edhe pse sëmundje tepër vdekjeprurëse si fruthi thuajse mund të zhduken me anë të vaksinës, sëmundje në dukje kaq të thjeshta sa gripi sezonal nuk luftohen përgjithmonë vetëm me një vaksinë, për shkak të mutacioneve dhe shtameve të ndryshme. Fatkesisht, deri më tani, të gjitha studimet sugjerojnë se COVID-19 sillet më shumë si gripi sa i përket virulencës. Pra, në të ardhmen, edhe COVID-19 ndoshta do të kthehet në sëmundje sezonale, kundër së cilës do të përdoret vaksinë e posaçme vit pas viti. Por deri atëherë, si sëmundje kryesore mjaft e rrezikshme, duhet trajtuar si kërcënim parsor. Ndaj ka shumë rëndësi që shifrat e të infektuarve rënd me grip të jenë sa më të ulta. Të gjithë shtretërit në spitale apo ventilatorët të vijojnë të mbetin në gatishmëri për rastet e rënda të COVID-19-s. Kjo mund të arrihet falë mbajtjes së maskës, distancimit social, larjes së duarve e tani më pjesërisht edhe duke bërë vaksinën, sidomos shtresat më të rrezikuara, si moshat e mëdha, gratë shtatzëna dhe fëmijët.